Përshëndetje, mirë se erdhët, direkt pyetjen tuaj. Po, po. Mirë se erdhët, zotim. Do bëj pyetje. Po, direkt, ju dëgjojmë. Po, t'ja bëj? Po. Oj, kur t'lasa si e po të statë me juve? Ju bëj një pyetje, ne jemi drejt për së drejti dhe jemi duke u dëgjuar. Edhe unë, edhe doktori. Unë do për një pyetje për punë gazra, kam shumë gazra. Po, dhe do një të dini shkakun dhe eliminimin e tyre. Po, dhe gjoni përgjigje. Me tretjen dhe jashtëqitjen, si jeni? Po, urdo? Me tretjen dhe jashtëqitjen, si jeni? Me tretje, jam qik me siklet. Po, së makë të kam. Po, gërhitje natën, keni? Gërhitje kam. Po këshu kruarje të hundës, ose kruarje në mbrapa? Jo. Jo. Në mbrapa, jo. Atere. Ke hundë të dhe më asërën, jo. Atere, më gjonë qik me kujdes. Jemi tek një inflamacion i zorës të trash, tek ndo një skuqje e saj, irritim, por mund të vi kjo irritim edhe nga prania e parazitve. Êshtë një qaj ose një bim, që vetë populli thot bari i majasili dhe i kolitit, një teukrium poliherba, është shumë i shkurtra, 10-12 cm, është i mrekullueshëm në këto raste, për ta shëndoshur zorën e trash. Për të lehtësuar daljen e gazrave, është kamomili, është bari i bletës, edhe bari i maces, që i thot populli. Një bim tjetër. Ja dhe një bim tjetër. Pra, këto të treja, po në veçanti bari i bletës, ose të bëjmë një kombinim. Për shëmbë, bari i majasili, një dorë, 2-3 fije lule basani për të rigeneruat dhe një dorë me barë blete. Nëse e ka më të letë që të marri atë qajnë kolimerë, për shumë gjithë përbërësit i ka aty brenda. E kuptova. Faleminderit, doktor.